Të shkone për Partizanin. Mm -hmm. Bëve një koment live nga stadiumi. Po. Gëzim për Partizanin. Po, na ne komento. Gol. Shpresojmë, prit, prit akoma. Na thuaj kush e godet. Sa do presim akoma? E paske konkurrent fort për. Nga godita e këndit. Prit akoma thotë. Akoma presim. Akoma, akoma, O zotri tani e. I madhi Ismet Dellova ose Ames Shkari, nga stadiumi në stadium. Dhe kroson Partizani. Kroson. Jo, jo. Ylli Agës po i dridhe gjuri po i dridhe. Atëherë ri për komentin, ri për komentin gati të raste të tjera. Partizan Garcia, Garcia topin. Akoma te te fushë Tiranës, gjitha fushë Tiranës. Garcia topin. Jo Garcia, jo, mas gabo Garcia. O zotri ti je tifoz apo je komentator? Po. Atanaskovski, topi Atanaskovskin, janë Njeva në mbrojtje, janë Njeva te Preka. Po mirë që njeh lojtarët. Po i njeh gjithë ai. Preka te Marku, po ti mos njoh, është turp. Ti është turp. Hajde se për gjysmë ore na ke dhe në stadium. Do rilidhemi prap tani më vonë. Faull për Partizanin, faull në 16. Hajde ta dëgjoj, hajde ta ndjekim këtë. Hajde ta ndjekim këtë. Hajde ta ndjekim këtë faull. Edhe na thuaj kush bëhet gati ta godas. Po. Ju them akoma se gjë Ence, Ence nga 22 metra, më fal, jo në 25 metra, më 22 metra. Jemi të ndershëm edhe të real me rastin. Ti jemi të ndershëm thotë me rastin. Janë Jeva, Preka, janë aty, Bisuha është aty. Shpresoj që ky rast Do të goditje porta për një cross. Do luan me Koten, organizator, Manus. Po. Lojtar për mua një nga më të mirë që ka Partizani Kote. Po Kote është i mirë. Është rikthyer nga dëmtimi. Po kush duket pak më mirë? Kush duket pak më mirë? Për momentin aty po pak më mirë Partizani. Pak më mirë. Po. Pas ke vënë syzet e kuqe. Kroson, kroson. Jo. Ja. Kroson, mbrojtja e Tiranës. Okej, ta.